Atëherë zoti Hasan, besoj e dini që konvikti i djemve këtu tek qyteti studenti në qytetin e Vlorës është i mbuluar me eternit. Cila është rrezikshmëria e kësaj lënde? Eterniti përbëhet nga domethënë komponime të ndryshme të azbestit. Dhe lidhjet e tyre domethënë me materiale të tjera që janë të bërë për forcinë e tij, ajo konsiston në izolimin e mbulesës së ndërtesës që është. Damet e këtij eterniti po të thyhet dhe po të coptohet janë shumë të mëdha. Parasysh se emiton azbestin, se fije të azbestit të që janë të rrezikshme për organizmin e njerëzit. Azbesti shkakton, domethënë kancer të mushkërive, mezotelium shkakton edhe smunje në organet, domethënë genitale ose varjot. Këtu nuk është detyra e jon që të hiqen. Kështu që ne e bëjmë të dije, i sensibilizojmë dhe themi që këto duhet hequr. Ju e keni bërë të ditur këtë problem? Po kjo është bërë e ditur nga Instituti Shëndetit Publik, ka vite që jepet, por nga ona nështë ekonomike, është e pa mundur nështë të hiqen. Dhe sa ma shpet të hiqen, dhe sa ma shpet që të jenë të izoluar nga populata, aja është ma mjenë është për shtetin e populatës.